shumë të lumtur që sonte së bashku këtu do festojmë ditën kombëtare të rinisë. Youngs from Albania and all over Europe has worked. Nga e cila pata mundësi të njoh shumë njerëz të rinë nga Europa. Gjithashtu kuptova që Go for Peace është një shkëmbim traditash, kulturash dhe gjuhësh. Unë kam marrë pjesë në workshopin e kërcimit. Atje kemi mësuar një kërcim tradicional shqiptar, por nuk ishin vetëm shqiptar ata të cilët morën pjesë, pasi kishte edhe polak, bosnjak dhe kroat, dhe ata patën mundësi të njihnin më afër kulturën tonë. Por unë gjithashtu mbeta e mahnitur nga kërcimi i grupit nga Polonia, një kërcim tradicional të cilin ata na e treguan. Dhe duke punuar së bashku, ne u bëm miq të mirë dhe besoj se do të isha shumë e lumtur nëse do të merrja pjesë edhe në kampin e radhës, që do të takoja miq të ri që kam bërë, do të takoja edhe Janin. Dhe më e rëndësishmja për mua është që gjatë këtij kampi kemi jetuar me çdo ditë me një moto e cila është bazuar në Ungjil. How are you feeling tonight, Jan? Kind of fine, thank you. What is Go for Peace to you? Go for Peace for me is seeing whole Europe in some kind of microcosm, spending together time in the camp, eating the same food and working for the same goal. And the goal is increasing the awareness for a united European. In spite of all the difficulties we are faced with, when German punctuality. Yes. Punctuality meets Albanian passion, there will be problems for sure. But now, after finishing my third camp, I know that it's only about the common ground, and that the common ground is very necessary to keep on working, because we also have to work. Like for my workshop, we helped the construction of a house of a family in Fermentin, and yeah. Therefore, I want to greet my friends from the group and from the camps, because I think that friendship maybe is the most important about the camp experience. And therefore, I'm also very pleased that I got to know Antonella here in camp. Thank you. Qënë se titulli i kampit tonë është Go for Peace, e rëndësishme është të jetojmë për paqen. Por që të jetojmë në paqe, duhet të fillojmë të ndërtojmë ura. Dhe kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme, duke qenë se ishim kombësi të ndryshme. Një nga motot që mua më ka pëlqyer më shumë ka qenë ajo e mirë se ardhjes. Nga që një ditë në mesh nuk isha shumë e përshëndruar, dhe ndërkohë Padre Majnorfi po tregonte që duhet të mirëprisnim Zotin në jetën tonë. Dhe që në atë moment unë reflektova dhe fillova t'i hap zemrën dhe jetën tim me Zotin. Gjithashtu ishte shumë e rëndësishme mirëpritja, duke qenë se unë jam nga Shqipëria dhe duhet të mirëprisnim njerëz nga e gjithë Europa. Unë jam munduar t'i mirëpres ata sa më mirë dhe që ata të ndihen si në shtëpi. Dhe mendoj që jo vetëm unë, por të gjithë që kemi marrë pjesë në këtë kamp, kemi marrë diçka të vogël nga gjithë kjo eksperiencë e madhe. Na vjen mirë. Duhet përkitje. Jan, how did you practice the lifestyle of Go for Peace
and what do you take out of it? Practicing this camp for peace and this girl for peace lifestyle is not that difficult because we're having morning inputs each day, and therefore Father Meinolf is preparing a motto taken from the gospel, and and from there on the gospel or the motto from the gospel will give you little hints, and they are very helpful when you have to behave in uncommon situations. Like I remember one camp in Sarajevo in 2014, and one of the mottos was jump into the present moment, and it really helped me getting along with this new kind of situation I haven't been used to, because it was a different way of working. I didn't understand the people, and these were places I've never been to, so the motto actually helped me a lot. And when I'm coming back to Germany, I always feel like I gained experience and skills in a technical and in a social way, and motivation for living in true peace in Europe, and Living in peace, right? Nishe Shkodër. Thank you! Faleminderit Antonella, thank you Jan Filip. You can go. Thank you. 1, 2, 3. Mirë se vini! Mirë se vini, Kosovo! Hello, Germany! Willkommen! Now. Together! 1, 2, 3. Willkommen! From Poland, witamy! Let's say together. 1, 2, 3. Witamy! From Bosnia, dobrodošli! Together, let's say dobrodošli! Hello, Croatia! Dobrodošli! Hello, Slovenia! Dobrodošli all together! Dobrodošli! And from Austria, willkommen! 1, 2, 3. Willkommen! From Ireland, Folsche! Together! Folsche! From Cameroon, bienvenue! From Catalonia, benvinguts! Benvinguts together! Different nations, but we all are the same. I want to hear all the girls. Put your hands up, girls! Now put your hands up! I want to No, no, hear no, no. you! Wait, Yes. wait, Just wait. вайза туарнал, вайза No, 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 туарнал. no! Stop! It's a problem. Where are the boys? Come on! Boys! Put your hands up! All together, put your hands up, just a bashko! Mirë se vini! Motorita! Father Meinolf from Germany. Dhe përfaqësuesi Papa Francesku nga Vatikani, nunci i Mzor Charles John Brown. Imzat Masafra ka shumë pjesëmarrës të rinj nga gjithë Europa që marrin pjesë në Go for Peace Camp. Çfarë do thotë kjo për ju dhe çfarë mesazhi dëshironi të përcjellni të rive? Mirë mbrëma të gjithëve. Është për mua një gëzim të mirëpresë këtë event që kanë organizuar nga qeverishtevin tonë, e për këtë në këtë moment themi faleminderit atë Meinolfit me gjithë miqtë nga Gjermania. E një duhet rrogitet e forcë e meriton. Të gjithë së bashku. Edhe një duhet rrogitet të gjithë vullnetarët nga kombët të ndryshme që kanë ardhur në Shkodrën tonë. Gëzimi se janë me ne sot është edhe një angazhim nga ana jonë që të përfitojmë nga përvoja këtyre të rinjve që
janë duke jetuar me ne e këtu në Shkodër këto ditet, pikërisht që të ne të mësoj për tyre që të jemi solidar e të kuptojmë dhe më shumë domethënien e paqes. Paqja ndërtoj çdo ditë, çdo moment. Jezusi në Ungjil na ka thënë lumë pajtuesit se do të quhen bitë e hyjut. E ne jemi të kënaqur se të gjithë vërtet jemi bitë e hyjut. Por Jezusi ka qenë edhe njeriu i paqes, duke u ngjallur na ka falur paqen, edhe ka qenë njeriu i dhunës. Nuk ka përgjigjur me dhunë shputit që ushtari i dha në para vdekjes. Atëherë është mundur të dashur të jetojnë në paqe e në armoni. Ju të dashur të rinj, duke jetuar me ne midis jush që këto ditë, keni treguar që jeni më se 100 nga kope të ndryshme, nga gjuhë të ndryshme, nga gjuhë angleze ju ka bashkuar, edhe keni jetuar, keni bërë gjëra shumë të bukura. Atëherë, unë them të gjithë neve ju edhe që ata që ndjekën përmjet të medjave, është mundur të jetojnë në paqe, është mundur të jetojnë në paqe me Zotin, të jetojnë në paqe me ndërgjegjen tonë, një ndërgjegje që duhet të kojë sipas vlerave e parimeve ungjillore. Është mund të jetojnë në paqe në familjen tonë, me të tjerët, pavarësisht nga feja, raca, kombi, gjuha. Është mund të jetojnë në paqe dhe me kombin, me botën e krijuar, duke pasur kujdes për pastrime, për ujërat, për pyjet, për pemet, pa ndotur mjedisin ku jetojmë. Papa Francesco e mbyllë këtë mesazhin tim në mesazhin që bëri për janar 2018, ka përmendur dy personazhe të shenjtrit që përmendet në këtë moment. Shë Francesco Asisit e Nana Teresa. Shë Francesco Asisit tha kështu e në këto të neve në këtë moment. Paqen që kumtoni me goje e paqe edhe më të bollshme në zemrën tuaj. E Nana Teresa, e cila kur mori Nobel për paqen tha: në familje tona nuk kemi nevojë për bomba dhe armë, por vetëm të shndrojë së bashku për ta dashur njëri tjetrin. Të dashur, mbaroj me dy shprehje. Një e Shënori Gjorione, se unë shpeshere përmend, e në fund e Papa Franceskut. Shënori Gjorione na thotë: të bëjmë të mirën të gjithëve, të keqen kur askujt. A përsim së bashku, përsërisim. Të bëjmë të mirën të gjithëve, të keqen kur askujt. E Papa Francesco na fëton e mbyllë vërtet, duke uruar, duke nxitur, e duke thënë që të gjithë mundi jemi ndërtuesit e paqes. Vërtet mundemi çdo ditë me gjë të vogla të ndërtoj paqen ku jetoj. Urime e faleminderit. Faleminderit. Rita, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta gjithë dhe mirë se erdhët juve nga vendet ndryshme, edhe të Europës edhe të Shqipërisë. Motër, unë po them diçka që është e vërtetë. Ju kujdesini shumë për fëmijët, për të rinjt, shpërndani shumë dashuri. Le themi që jeni si një mësuese për ta. Çfarë mesazhi arrini ju të merrni nga këta të rinj? Të rinjt për natyrën e tyre janë të lumtur. A është e vërtetë që të rinjt buzëqeshin dhe janë të lumtur? Okej. Atëherë, kur njëri është i buzëqeshur, është i lumtur, kjo është kënaqësia më e madhe, sepse të rinjt janë e ardhmja e një familje, janë e ardhmja e kishës. Si mund ta imagjinojmë kishën pa të rinj? A imagjinojmë dot? Jo. A imagjinojmë dot shoqërinë pa të rinj? E pamundshme. Kështu që shoqëria ka nevojë për të rinj dhe rinia për shoqërinë, për kishën, për familjen janë si lule që rriten, janë si ajo pemë e vogël që ka nevojë për shumë përkujdesje në mënyrë që dita ditës të marrë atë diellin e duhur, që është Ungjilli, që është Krishti, që është Zoti, të marrë buzëqeshjet dhe ndihmën nga të rritunit. Në qoftë se neve marrim këtë gjë, të rinjt marrin këtë gjë, atëherë në zemër janë të lumtur.
Ashtë vërtet mund të vendosim dorën në zemër, sepse në zemrën tonë jeton Ungjilli. Ashtë vërtet, du me po atë rinjt nëse vendosin dorën në zemër. Por jo vetëm kaq, të rinjt për natyrën e tyre janë të aftë të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Provojmë me marrë dorët me njëri tjetrin, nëse jemi të rinj që i bashkëpunojmë. Ashtë vërtet, sepse këtë ditë në Go for Peace, këtu në fshatin e Paqes, për 10 ditë të rinjt nga e gjithë Europa kanë shtrëngu durët së bashkut për diçka, për të lutë Zotit, për të punu së bashkut, për të nërtu një shoqëri, një Europë që bashkëpunon, jo shëndan, jo luft, por vetëm bashkëpunim dhe vetëm dashuri. Por tani du me pa prej të rinjve, në qoftë se jemi të rinj që du fort Zotin, atëherë drejtojmë dur drejt Zotit, sepse prej ti vjen ndihma. Kjo është gjaja më e bukur që shoh prej të rinjve. Faleminderit. Kjo është dhurata e tyre. Father Meinolf, you are one of those who founded the Go for Peace campaign in 1996 in Sarajevo. What was your motivation to do it? It's a long time ago, you know. Yes. And therefore, I remember life has given for us. And so the life has given for us, not only for ourselves, but we are invited to give our lives for others. And when the Bosnian war ended in 96, we understood more and more we have to go to Bosnia to help our brothers and sisters. And Go for Peace means to see really in every face a brother or a sister. And if we are starting to become brothers and sisters, like Jesus told us, if we are starting to do this, then we are belonging to this one family of mankind. And that's the idea. We are all belonging to one family of mankind, but we have to experience this mankind, and we have to experience this family. Therefore, we are coming together. And therefore we try to share our life. And we want to invite you all. Let us be members of one mankind and let's go for peace! Now, in Zot Charles John Brown, it's not been a long time you came here in Albania. Your presence as Pope Francis delegate someone imparts his emotions. And Pope Francis, and you care about youngs in fact, what emotion bring you to all these young people gathered tonight with much energy and love to accept and disperse the word of the gospel? Can you translate for me? No, in English. Okay. So listen, I'm the representative of Pope Francis here in Albania, and Pope Francis has a tremendous love for all young people. And when he asked me to come to Albania, he asked me to bring his love and affection to everyone in Albania. Albania is a country that is known. It's known for many things. It's known for the beautiful bridges that you see all over Albania, beautiful old bridges. And the theme of this Go for Peace camp is building bridges. And the Pope wants us to build bridges, to reach out, to overcome boundaries, to tear down barriers, to make a united humanity. That's what the Pope wants. In fact, the name for the Pope in Latin, his title is Pontifex. Pontifex. Pontifex means bridge builder, one who builds bridges. As you see in this beautiful poster to the left of the stadium here, building bridges, that's what the Pope wants us to do. And just recently, 2 weeks ago, I was in the city of New York, and I blessed a beautiful statue of a daughter of Albania, a beautiful statue of Mother Teresa of Calcutta. And I was on the steps of a church in New York to bless the statue. The statue was outside, and when I looked to the crowd, I saw people from every nation in New York. People from Mexico, people from Vietnam, people from Cameroon, and a lot of people from Albania. And it made me realize that the Catholic Church is universal, that all of us are called into the Catholic Church to be one body in Jesus. And the statue that I blessed
that's placed in the church in the Bronx in New York. Beautiful statue of a daughter of Albania, a Catholic saint, Mother Teresa, was paid for. All the money was given by a person from Albania, from Kosovo, who lives in New York and is of the Islamic faith. Isn't that beautiful? Someone from Albania, from Kosovo, of the Islamic faith, donating a statue of Mother Teresa, a daughter of Albania, for a Catholic church. That's what it means to build bridges. We need to build those kinds of bridges in our own lives. That's what Pope Francis wants us to do. That's what Go for Peace is doing, and that's why I am so happy to be with you this evening. Thank you very, very, very much. Thank you. Thank you so much, Bishop Masafra, Sister Rita, Father Meinhold, and Imzor Charles John Brown. Faleminderit. Faleminderit. Tani Ata që jetojnë në luftra, që jetojnë në varfëri, apo ndërdo një shqetësim e sëmundje tjetër, le të mbajmë duart të shtrënguar fort me njëri tjetrin e të mbajmë një minutë heshtje për të gjitha sulmet terroriste, e së fundmi fatkeqësisht edhe në Spanjë. and all for the victims from terrorism.